Ndërsa familia e 38-vjeçarit Nikolin Prengaj, ekzekutuar mbrëmë në Durrës, ka hapur dyert e mortit, të afërmit e tij reagojnë duke hedhur poshtë akuzat se vrasja e tij ka lidhje me ekzekutimin e kryekomisarit të Krujës në 2003-shin, Gani Malushi. Kushëriri i viktimës, Pash Kleshi, deklaron se gjykata e apelit në Durrës e ka shpallur atë të pafajshëm. Ai e cilëson një vrasje të dytë për familjarin e tyre nëse akuzohet si bashkëpunëtori i Agim Pepës, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e komisarit të policisë Malushi. Është krim shtetëror. Sepse të vinë të vritën në bordan, s'ka që të shabet bërë. Vrasjen me Gani Malushin, ky gjalion, Nikolini, e ka lëkuidu me dhënjën e vendimit të gjukatës pa fajsin. Dhe për këto mos të pytem unë, po të pyten institucionet shtetërore për cilin disponojnë dokumentat. Këtu e quaj vrasje të dytë. Mirë që mbrau ky kriminali, fjalë vjen. Po ti si shtet pse po mbret se më akuzon prap? Policia ka shoqëruar mbrëm disa persona, por ende nuk ka një version të qartë për këtë ngjarje. Ai u qëllua pas shpinë me 5 plumba shotgani nga persona ende të pa identifikuar. Krimi ndodhi pranë varezave të reja të qytetit të Durrësit. Sipas policisë, viktima ka qenë më parë i dënuar nga drejtësia. Në 14 gusht 2003, gjykata vendos masën e sigurisë të arrest me burg ndaj të pandehurit Prengat dhe pas një maratone gjyqësore gati një vjeçare, me vendimin e saj numër 15 datë 25/6/2004, gjykata e krimeve të rënda e cilëson fajtor dhe dënon me 2 vjet e 6 muaj burgim.